Përshëndetje shikues të Radio Televizionit të Kosovës. Jemi këtu tek Vera në RTK, jemi me Muin Dresopolin nga Ideal Cocktails Team. Sot për ju do përgatisim Caribbean Mule, një koktel me baza verore, siç është rumi dhe ananas. Vazhdojna të ftojmë gotën. Hapi tjetër është pureja ananasit, cila jo më shumë se 20 ml. Por e lëmë mund të përbërë edhe sirup, varet që atë gjinde, lime juice, 25 ml. Po dojmë një përgjirje. Caribbean rum është pak më sweet edhe më intense në shije dhe në flavor të rum. 50 ml nga kjo. E mbushim me ginger beer. Pura ginger. Shëtë në akull dhe për shkëmë sofa dhe nasi këtu dhe për të mendes. Kokteli është gati. Një bërë të mirë.